Në rregull, në rregull. A lën ti? Jo, studentët nuk meriton që unë të dal këtë era. Kushtet e Europiane!
Përshëndetje, jam student në Universitetin Politik Tiranës.
Nuk jam pjesë e këtij peticioni. Kam marrë iniciativën time. Unë kam vendosur të mos jem më student sot dhe përgjithmonë në qoftë të se universitetet shqiptare nuk marrin standardet europiane. Unë do jap letra sot. Zero student në universitetet shqiptare derisa standardet të plotësohen. Mos bëni kërkesë. Ti shpeni përgjegjësinë. Mitis realitetit dhe mundësis ka një distancë, me të bajqë ka kurajo në me të distancë. Unë do japë në ebra të sotë student, kush të bashkot me këta revolucion të bashkot? Në grejtë një atë lartë! Rini shqiptare! Rini e shqiptare! Rini letra Zero student në universitetet qiptare. Peticion apo revolucion i qetë? Ulli tarifa! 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 Lutem, gjoni! Ministri ato lagoj në 12 në qështë! E, mu se ka të jashtu se në paramedia dhe... Së të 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 jone, ishte se pite! Bravo, një qëmë si dhe sheni tu! Edhe një orë, ministri ato lagoj, do shëndrojmë tu, dhe i sa misja, të lagoj! Çdo student që të ftasi ka megafoni këtu. Ministra në orën 12 e gjysë do të komunikojë me ministrin e shkollës. Që proni, në orën 12 e gjysë të ta porani me tim të fat. Ne do të shkojmë. Pas qoftimit zyrtar se ministra Nikola do t'japë një deklaratë përshtyp në orën 12:30, studentët thanë se do të presin këtu duke protestuar dhe në pritje të një përgjigje nga ministra. You have my back, Jackson. Si pa qarkullon, nuk di për shkon. Ortesa e fort. Go, ka të që kena la ndushë. Nga turma! Nesër, nesër, të vaj plakë, e mi këtu.
Jemi, kur do të jasin ka tura? Gosa. A të shaka ku që më të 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 O janë. Dhe o pakte. Gosa. Kini e tjene po se në të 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 Fakulteti Arkitekturës dhe Urbanistikës nuk ka mësim sot. Fakulteti Inxhinierisë së Ndërtimit është këtu. Shkenca sociale janë këtu. Inxhinieria e Ndërtimit. Universiteti Mjekësisë dhe Politekniku janë të gjithë këtu. Forca më e madhe e këtij vendi janë studentët. Përshëndetje, student, si unë dhe të gjithë ju, nga një vit që jam pëthyrë nga Italia dhe kam bërë, mendova që të bëja të armën tim atje. Të vazhdoja studimet dhe gjitha kam bërë një sakrificë të tepër të madhe. Dhe u ktheva këtu dhe vazhdova punën, dhe tani sa për jam rikthyer, kam humbur 2 vite dhe kam vazhduar vitin e parë të Fakulteti Shkencave Sociale. Kjo që po bëhet këtu është një ëndër e humbur, për mua është një ëndër e humbur. Për vendin tim, mendoj që është ëndër e humbur, që unë nuk mund t'ja dalë këtu. Sepse, kjo që bëhet tu është propagandë, ne e drejta për arsim është falas. Bravo! Mbledhur këtu të gjitha fakultetet e Tiranës, që ka tregon se të gjithë studentët do të arrim qëllimin dhe synimin që ne kemi për të ulur tarifat dhe për të hequr ato taksë shtesë. Dhe kjo është pjesa më e madhe e rinisë dhe të ardhmes së gjithë Shqipërisë që janë mbledhur në këtë kryeqytet. Ne do të arrim që mos të ardhmja si në kam. Do të arrim që shumë shpejt t'i kthehemi synimin dhe të ardhmes tonë që është fakulteti, apo me kushtet që ne kemi për të arritur dhe për qënë të lirë të regull, në regull, me gjitha kushtet dhe për të mos paguar shtesë për çdo lloj gjëje që ju intereson dhe ju kujtohet të tjerëve. Bravo! Bravo! Hale, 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 shpesh. Jo shpesh, shpesh, avash, avash. Përshëndetje. Gana tjetër. Kam vetëm një kërkesë për fakultetin filologjik, duke qenë se ka mungesa të shumta këtu. Vetë ekonomisë. Për filologjikun, dua të them që lërni historinë, hajde ne bëni historinë këtu. Lërni gjuhën shqipe, hajde flisni këtu. Lërni gazetarinë, hajde bëni dajmë këtu. Ka ardhë momenti që të bëjmë ndryshimin. Lërni pak atë, hajde ne këtu. Vendosni për veten tuaj, se pos vendosen dhe kush do vendos? Kjo ministre kriminale asnjëherë është në dorën tonë dhe në dorën as kujt tjetër. Një kaq vajzë nga fakulteti ekonomisë. Një vajzë nga fakulteti ekonomisë. Ikula vrapa jo vla. Anullo vendimin! Anullo vendimin! Anullo vendimin! Anullo vendimin! Anullo vendimin! Anullo vendimin! Atëherë të gjithë këtu jemi studentë dhe siç e dim shumë mirë nga gjithë tarifat e larta, nga çdo gjë që është bërë këtu, nga çdo tarifë dhe çdo shtojtë që ne paguajmë, ne nuk jemi studentë të qetë. Ne nuk jemi të qetë për të mësuar. Ne gjithkohës vrasim mendjen se si do nxjerrim lekët për të paguajtur tarifat. Ku do i marrim prindrit tan? Tani për të paguar, për të punuar. Ne paska dalë dhe paska dhenë në ora njës një lajmë. Studentët janë njerës të lirë, janë të drejtën e tyre të protestojmë,
për diçka që ata ndjejnë, por e vërteta është tjetër. Ka nisur si një reagim në fakultetin e arkitekturës për shkak se administratorja universitetit ka vendosur një afat kohor për pagesën e tarifës, gjë të cilën studentët kanë dashur në një kohë tjetër pagesën e tarifës. Është pranuar nga stafi universitetit, edhe dekani ka qenë në komunikat me ta. Ky moment është përdorur. Ulni tarifën, ulni tarifën, ulni tarifën, ulni tarifën. Personat të cilë shihën pas rubrikareve të Ministrisë Arsimi, në drejtit të Ministrisë janë duke hedhur lapsa, si në lapsa mjetët e tyre, ndërkohë që disa të tjerë për tiri e që protestat të mbetet gjithmonë, e pa tensionuar dhe në kërkim të drejtave të tyre. Ata nuk duan një protest të shumëshme, duan të plotësohet. I'm gonna be.